Roma ato pozicionon. Çojm spa ju çamë më? Ë, vish para se më thon to se po mpyesin njerëzit ta vërtet si autori kësaj. Un jam autor, Halil Matoshi, po. Po ti tani ndrove qendrimin. Tani ndrove qendrimin. Jo, thashun që si jam autor, vish unë thashë puna shehet. Ndrove qendrimin, jo, tha dikush tjetër e ka bër. Jo, thash dikush tjetër. Kjo për radio televizion, apo shkruan te Mitrovica atë. Po te Mitrovica e ka bër kryetari. Po me cil po operon, po i ndryshon shpeshle. Jo, jo, vish po ta me simin çu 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 çu. Kjo dom ton personalitetin ton jo mua. Po ne dal tu knupe këtuj. Ti del tu knupe, po e pata po, me po çka po jemi. Po çka po thu. Okay. Sa përket po caktohu ne, a je ti as je ti? Un jam. A je sigurt që je ti? Shumë i sigurt. Shumë i sigurt që je ti. Shumë i sigurt. Ok. Ok. Rabo Sharadina, se mos mos e kthe. Domethën besoj e shoh që me koalicionin me Nismën për aleancën ka qenë shumë i qelluar. I qelluar. Po më ka më marr vota për PDK-s. Kam tregus, dhe më thonë, në asnjëherë shoqatat e luftës nuk kanë marrë pjesë në eventet që ka organizuar Alianca, përveç atyre Dugagjinit. Në rastin kur organizoj këtë vit, për herë të parë ato ishin aty. E po pinë Dugagjinit? Jo, jo, në pritje që organizoj Alianca, dhe kjo tregon që, dhe më thonë, njerëzit e luftës kanë më orientu më shumë ka Leonca se so ka PDK-ja. Jo të gjithë kuptohet, por një pjesë më dhe kjo e përforcon Leoncën. Në anën tjetër, është shumë e mundshme që pas zgjedhjeve të këtë koalicion vetëvendosja AK.